vjen në bjeshk, pret që të konsumosh flim, mas, patate fure, mish me shumic, por këtu ka surpriza. Se kodra e gështenjave, surpriza është gatimi që ndryshe i themi gourmet, ose recetat gourmet. Dhe njëri prej tyre është carpaccio me mish viçi vendi. Kjo bujtin nuk ka një menu të përcaktuar. Ajo ndryshon në varësi të produkteve të cilat kombinohen sipas sugjerimeve të Shef Bernardit. Edhe pse ka fare pak kohë që këta djem po ju shërbejnë turistëve, ata kanë arritur të marrin vlerësime. Fshati Gegysen është një pikë pushimi për të gjithë ata që shkojnë në malin e hekurave. Carpaccio, kur e ha në Itali, për shembull, ata ndoshta nuk e kanë atë boronicën e tropojës. Po. Dhe jo nuk e kanë, po nuk kanë shans ta kenë. Po. Ti si e verifikove që shija e boronicës tropojës autentike shkon me... E ke provuar njërë vetë, ke krijuar, ke si të testuar... Eksperimentuar. Po, pa tjetër, e kemi eksperimentuar, i kemi dhënë dhe klientve me shije të ndryshme. Dhe më thënë, derisa kemi gjetë kombinimi perfekt, si që është edhe kjo, që kemi marrë shumë feedbacke shumë të mira dhe besoj jemi... Edhe gështenja. Po, gështenja ka shumë pak pluhur gështenja, dhe më thënë, që mund t'ja edhe... Sa për të dhënë lezetin. Të lëmë dijem të kësaj bujtine për të folur për musën. Ai që bën punët më të rënda. I zoti i shtëpisë, i cili ishte i pari që mori hapin e guximshëm për të lënë Tiranën dhe për të tërhequr dhe djemt e tij këtu. Musa, gjithjetën e tij ka punuar në zyrë. Puna për të ngritur këtë bujtin, nga asgjëja, e ka mësuar të bëj zanatin e muratorit, të pastruesit, hidraulikut dhe të elektricistit. Musa, jo vetëm që ka hapur rrugën për të sjell nga Baramcuri deri këtu të gjithë turistët, por ka vendosur edhe 40 shtylla prej druri për të sjell energjinë. Si është të bësh diçka në një vend që s'ka asgjë? Duket interesant ta mendosh si ide. Po, si ide është e bukur, sfit. Po. Po ti u përballe. Unë u përballa duke patur një bindje të brendshme, se këtu do ketë vizitor, do ketë turista, do ketë njerëz që do ta frekuentojnë këtë vend. Nga e kishe këtë bindje? Fal natyrës në përgjithësi që është, po them natyra këtu ta krijon këtë besim. Vetë natyra për kushtet që po ecën Shqipëria, zhvillimin e turizmit. Ndoshta edhe pozicioni gjeografik. Pozicioni gjeografik që ndodhet këtu është shumë i favorshëm për kënaqësinë shpirtërore dhe syrit këtu të hapë syri në të gjithë dimensionet. Po. Në të gjithë përmasat, nga ato që të sillesh në 360 gradë këtu je duke u argëtuar edhe duke marrë një kënaqësi që dhuron natyra.